nuk mashtroi. Ish konkurrenti I rikthehet akuzave ndaj produksionit, se detyroi Andin dhe Tean të dalin çift. Akuzat e Andit dhe Teas se produksioni detyroi të dalin çift duke I kërcënuar me kontratat. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ishte nga historitë më të bujshme të sezonit të dytë. Edhe pse ka kaluar kohë gjatë dhe Andi po shijon lidhjen me Melisën, dhe Tea në anën tjetër pas ndarjes nga Bearti, deklaroi lidhjen e re, publiku e ka ende pyetjen lidhur me ndodhin. Në një bisedë me ndjekësit në llogarinë e tij në Instagram, Eri u pyet se sa të drejt I jep Andit lidhur me akuzat dhe kundër akuzat me produksionin. 100% Andi nuk mashtron ndonjëherë. Produksioni po, ka shkruar Eri, njëri nga konkurentët që njihej për deklaratat e tij dhe brenda programit.